Ish këshilltari i VMRO Dëpëmënes në komunën Qendër, Jordan Ristovski, i cili pranoi fajsi i akuzuar në rastin dhuna në komunën Qendër, sot u dënua me dënim 6 mujor me kusht. Ristovski dje në seancën gjyqësore në gjykatën penale me vetë iniciative pranoi fajin. Pas seancës së kaluar, pasi i shqyrtova veprat për të cilat jam akuzuar, dëshiroj të them se e pranoi fajin dhe ndjej keqardhje të thellë, tha Ristovski në gjykat. Paraprakisht, prokuroria Fatime Fetaj kërkoj që procedura për të ndahet nga gjykimi dhe për të filloj me njëherë. Faj për ngjarjet para komunës Qendër në qershor të vitit 2013, paraprakisht pranoj edhe i akuzuari i katërt Tomislav Lazarov, i cili në procedur të ndaru dënua me dënim 6 mujor me kusht, nëse në afat prej 2 viteve nuk kryen vepër tjetër penale. Lidhur me të akuzuarit e tjerë për këtë lëndë, ku i akuzuari parë është edhe ish kryeministri Nikola Gruevski, seanca kryesore gjyqësore do të vazhdojë më 7 dhjetor.